Kryetari I Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka prezantuar kandidatët për kryetar bashkije në Has dhe në Tropojë, respektivisht Elez Maçin dhe Besnik Dushën. Lideri I opozitës theksoi se kjo majorancë punon me standarde të dyfishta, ndërsa shqiptarët janë sot në kufijtë mbi jetesës, dyshja Rama Meta dhe klientët e tyre pasurohen ditë për ditë, deklaroi kryetari I Partisë Demokratike. Para pa fund për veten dhe klientelën e saj, pa punësi, varfëri, lakun fyt për familjet shqiptare. Këta që nuk lejojnë qytetarët kapin mistrin me dorë për vete sarajet I lartësojnë nga surreli dajtit në qiparot Himarës. 20.000 familje shqiptare janë hequr me të pa drejt nga listat e ndihmës ekonomike. Ju është hequr buka e gojës, ndërkohë që ato që kanë mbetur në listë marrin për ndihmë ekonomike aq pak sa nuk paguajnë dot as gjysmën e faturave të energjisë. Basha në fjalën e tij ka vijuar të theksoj keqqeverisjen e cila ka zhytur vendin në krizë të thellë ekonomike. Mira familja asjane janë kredhur në mjerim, marrin borxh për të mbyllur muajin. Mira të tjera kanë dyfishuar listat në për dyqane. Qindra të rinj enden pa shpresë rrugëve. Në vend që të siguroj punësim, shkatron vend e pune, mbyll qepena dyqanesh, rritën taksat kur kishin premtuar urin e tyre, me pabesi rritën çmimin e energjisë kur kishin premtuar urin e saj. Ndërko, kreu I Partisë Demokratike tha se kjo situatë rëndë ekonomike, pa drejtësit që po I bën çdo qytetari, ka sjell një bashkim të madh të shqiptarëve që me votën e tyre më 21 qershor do t'i japi një mësim të madh të keqes që ka mbërthyer vendin. Maturimi shqiptarëve po I mbledh në për sheshe, po I mbledh në për rrug, po I mbledh kudo ku ne I bëjmë prezantimet para praket kandidatëve tanë. Ky është I njëjti padurim, si ai 23 viteve më parë, kur u nda me vot nga regjimi tolonave, nga regjimi kërbacit, nga regjimi aratis, nga regjimi komunist.